Ama rri, ama rri se Futemi mbas TikTokut të ne. Po, futemi Jam bërë 24 orë direkt vim pagesat brenda natës. Futemi me dënim, bëjmë dënim fort. A do vish faj për Sa ti lek konqe? japin aty o Gresa, se ky Ky mban mashtron. dënimet këtyre. Ja ta, jo, i man, i man. Unë për shembull Fiber kam bë për 2 muaj gati kam bë 120.000. Like and share, Euro? guys. Come on. Po. Po thym vdek familja. Për Kam bërë unë brenda 2 javë 6500. Sa? 6500 brenda 2 javë? 10 ditë? Qa ka e pas ka kaq lek atyre? Po o vllai, gjuh njerëz një dhuratë është 500 euro atje edhe se rrujt ka vetëm Të jap, biliarder të atje. japin më shumë përqindje ne, se 60 Ai, 60 ai, ka deri me largu njerëz nga TikTok, po ku ka pill modë mi largu këtore. Sa të jem baba tu në TikTok kot lodh. Për fok, Ku si gjok gjishta tu në o mbyll. barikaris. Put, Dorez, bëjnë wait, me lojë wait, me wait. dënim, hyni me fut gishtat në mbyll atje në Hajde Viber, me qofse dënim, vi bro. grej punë na bo. Pse se bëre dënimin që parë ike si A jo, shpi? këtu kanë për të nejt, këtu kanë për të nejt, dali me Po marr ka, njerëz. jo. ngjoj sekondë, o Baba, Besa. A do ngjosh? Po të them. Hajde tjere të shifsha motrën edhe 7 minuta kohë kam. Ai tu ardh se the 15 minuta të shifsha motrën. Hajde të të pres tu. Po jo ore, më sik një plak, këtu keni për të nejt në TikTok, sa t'jem unë, kur t'iki unë vari ka një këto. A do ngjosh ere pallkari. A më pyete sa lekë e bë? Po, Thash për 2 muaj 120.000. 120.000 lek. 120.000 euro kar. Bro, të kishe kap mirë nga Fiber, bro. Bravo. O Fire. Minimalja me hyj atje, me nejt koti kështu se ke audiencën, me nejt i orë ke 100 ta pagun Fiber i gjok tu ore. O, Ah, me nejt ti për shembull kështu se ke audiencën 4-5 mijë veta, paguhesh veç me nejt paguhesh 150 euro ora. Po me thënë 20.000 euro ti akoma rrit rrjetet sociale, po ti me 20.000 euro amerikanë gojë shqiptarëve. Are, ko plot shirë, varikarisht, mashkull kurv, dili jashtë na çave karin, dili jashtë nga këtu E ore. pa fuskaren goja të qim mbyll ta derën këtu, të fyre. i kare. Kush ka dalë i funit? Ti doli i funit, ti je I kare më na çaj ka, i kështë këtu ore byth shirë. E ka ky varikaristi ere. Me ty të si e kanë gjithë njerëzit, rob, te ke gojën e keqe, na ndjekin Një njerëz shi, mos i familjar. dhe me rope me motra. Si ja shiat e gojën mbyll pastaj. Me ndili çik, mbyllë lojën, mbyllë lojën, mbyllë si ja shi kurvën pjellën aty. Mbyllë çik, mbyllë lojën a kar. Karje vetë bythqim, stafullah, Ja, se zot, po ta më fal, fuskaren më fal, gojën ty. okay, më fal. Njerëz, më falni. Më Me ka e falni, ke ti e kar? më falni, zoti më fal. Stafullah. Me ka e ke ti e kar që flet ashtu e? Shife këtu rrotkari. Sa janë këtu? A është emri im ky? Po fol era mirë se më plasi kari mu që ke aty si rrot kari varikarist. A është emri Po era im ky? mirë plus shqip si të fol me këto varikaristat. Pallkari. Po më plasi 120. kari mu si të mori 120.000. Mo na çaj pra kari, kokë pill. E Ja njerëz, kari, më po ku falni. di unë më është një falni. shqi dhe mbyllthi ti kam dhënë ato, ku di unë e kar. Mbyllën edhe ti kam shi mbyllën, kam tregu, kam Rrot gjithë foto. kari, ke marrë ti shi. E qa rrin TikTok pra si plus shqip të lyp, pra ku rrin, ku ka 120.000 euro. O, barikarisht, po s'jam mbyll qiro me i shit njerëz do kar, se këta më kanë pru atje mo. Kar. Po e ka re kar se ti me qenë ashtu hyn aty prapë ti të bën lek aty. Ti i Po shi. hyj o kar, kush tha nuk hyr? Si sy unë atje? Hyj atje po rri dhe këtu se me këta kam ardhur. Jo po sot bëra 1000 euro ti fus Talking about karin. toothbrushes. One of them two has been doing a toothbrush. Po mirë pra se ta fus karin gojë, do shim lushnje. Ti si bën vdek familja me të pas për ballë të fus shpulla gojës. Po ta karin. Le që të rrifni ju karët me 30.000 lekë të rrifni. E jam 30.000 as lekë. ba ma shaj tash i vari karin në bu. Si ja rob direkt shaje. Vit më shaj ai që thot shaj, po se ja qiva motrën, vit më thoj ai. Po ti ta dhe karin shumë, më kam drejtë. Ti s'të ka veni ku je më bëz shim, dire tregoj Po, venin ku je. Mirë, po se shoh, po se sollën në njërin t'ja fus karin goje më vari kar. Po mirë, dire tregoj, a bëjmë lojë tek e tek. Ai që nuk e sjell në njërin tash këtu ja qisha rracën pidh. Kush e sjell në njërin tash këtu? Po ku je më kar, se s'e di ku je. Nastir, po nuk doli në njëri është më pidh motra. A stirje sa dur se Po vlla, vi në njërin Nastir të hapi kamerën e ja fus karin goje po s'ja fus. Tash i lej më kari, ti thu dil ti, tregoj Lene, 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 i thu, puna thu, mbrapa. Dali ai, po s'ja futa un karin gojë, po më leni O Niko, ta qifsha motrën, ti qifsha rop, a Niko. E, ka shku ora atje dhe 4 minutë do shajma Nikon se s'erdhi. Ti qifsha rop, ta kam bo mute, se na qave karin. O të qifsha rop, do pa më pjell motrë. Pa jo, më raksi, sa i me tregu këtyre mër burr, po të vjeni natë kari pill, 1 2 se kur kam bën na 500 vrasje në TikTok, të i kanë shi motrën. Mirë, mirë, pa hajtë, bëni. Ti dole bësqim mirë se hume lojën. E kishim ku shumë është bësqim. A do vish në Fiber me ne o kar? Mos më shoku. Si mos? Da, rëp të motra që tu në TikTok deri në vdekje, me e di që më japin nga 5000 euro në ditë më vaj për sy. Pse? Ja, ja, njerëzit në TikTok s'kan për ti mujë, sa ti e mund jashtë. Kur ti O, ki vlla, unë jo. pastaj më. Ore, në rregull, dakord, po pse s'vjen me i marr ato lekën? Nëse e S'du më vëlla, nuk du. As, Mjafton as, me do ta me njerëzit që jam tu jam i kënaqëm. Mi ka dhonë gjitha në këtë jetë. Pjellë shi për ditë, jashtë jam, me hangër me ha, bari ka një jetë kena, pak ta shijojmë se boll kena nejtë në burg të vujt. Okej, o çuna, futeni gjithë për 3, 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 për 3. Gifti parë për 3, gifti parë për 3, gifti parë për 3. Ec, Po ec, kanë ec, hallë, ec, çka ec, kanë, ec, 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 a di ku ec, kanë ec, gjithë ec, hallin do, shoku. Gjithë halli këtyre është me më fut mu në Viber, se kaloj gjithë audienca ime, kaloj në Viber, a kupton? Let's go guys. E ke parasysh? Ka rrot kari ti ça audienca, kisha 22.000 veta live Viber për djeu, no kar, ça audienca jote futi. Po ma kari mu. Ku i ke tani në TikTok? O vlla, unë po them hajde, hajde me hajde me luaj që të ketë lojë se plasi kari mu po se erdhe ti. Listen guys. Ja, Kush ka dorë? Fal. Let's go, vlla. O demo, o gangster. O demo, o gangster. O te, o, o Chris. Isha i shime motor. Okej, o Chris. O Chris. E, okej Chris. E, o Chris, ma shif që ta pak 0, që ta 007-ën. Ma shifi çik se është me Çuna, thoj në dorë shumë. na Shife duhen çika është 40 origjinale. Na duhen Shife pak 43 origjinale. lule. Ju lutem. Okej, Renzi jam, do ja tregoj unë tash me fakte me gjitha. Do i tregoj transfertet e bankës. Nëse s'janë marr, Let's go. nëse s'janë marr, ju kam borxh çfarë doni ju. 43 lule. Unë veç, A e o çuna, lule, ec, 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 ec. Kapi 43 lule, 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 They don't lule, ec, stop. ec, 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 Everyone ec, like ec, and share. ec, ec, Like ec, and ec. share. Jela është 007. E, O çuna, ec, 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 bravo, bravo, ec, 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 ec. Ua, I bëjnë si kapëm bësima. dot. Si kapëm dot, më rishifsha, mo. I lypin o, unë pa lyp fare, që si më japin 3 pikshat. Futja çuna me 3 piksha. Qa duket, a duket origjinale? A Chris? Okej Chris. Okej, Chris. Po ku jeni më vëllë se s'pi u shoh? Natë për natë ka 10.000, 15.000, 17.000 veta, 18.000 veta në live unë. Ku jeni ju? O kar, S'pi u shoh mo. o faje. Po pse bëni shifsha rob sikur ke Unë audiencë më shumë 5.000 se ne? benzine, ju ka 700 veta. Por ti e kare po bën vet. Po me dalu me qitin bytha, se çoj live-in 15.000? Me më shikarin, po. E çoj pra 15.000, se kur po na bën ai shkefin, ne po rritu bën muhabeti dhe ke 15.000 veta live. Guys, I need A e kena me bas, ngjo këtu. Let me one Ngjo këtu. E kena me bas me qa doj Let me kari get one ty? glove guys. Me, Një me dorë. shajt, me me rob, me fis, me qa doj kari nëse si të bëjun 30.000 veta nesër live. A e kena me bas. Po më ti ku ti jona kare, më ti fush edhe robot aty. Ja qifsha rob kush put robota, pa robota, nëse s'ti bëj 30.000 veta live, a kena me bas. Jo, ta bëjmë shune. E bëjmë me pas. Qofse ti po 30.000 veta në live, do hyjum në live kur ta marrosh atë gjën që ke më marru, s'u i ke 30.000 veta, do më kalosh mu pak në 15.000 veta. Po. Jo çuna, futeni për 3, për 3, për 3, për 3. Po, rëp të mua, pas Futeni kënë dalë gifti parë për 3, futeni gifti parë për 3, futeni gifti parë për 3. Po, kar, pas kënë dalë disa pidha, ty në ty, hong shka pidha, sa që është mërzit. Alo! Snipe. Hola! O diablo, gati jam, mos ma thuj më. Ikën kurva. Ej, futu njëri për 3, futu njëri për 3, për 3, për 3, për 3, për 3, për 3, as kena njëri me na Shi, gjyqi. shi, ka bythën ajo atjere. Pas kënë hytë tankat në bythë, o shoku. Kelsey, thank you. One more, guys. Let's take the lead. Let's take the lead. Yes, Lily. Take the lead for me. Strong. Ora ka mene ke pidhi të thëjnë, u stek të... Ah, shah, karash. Ah, kara e babe. Ti që ka vetëm e bythshimi që ishte shparë, që më shajti rëpshimi. Shifsha motrën pjo. Ishte i bythshimi shparë më shajti motorshimi. Sa ka e mi boti, bje policine i pidhi motrës. Ishte kështu o vlla, gjatë si femë, po ishte mashkull. Futem mrena në shtëpi, se s'ke qa bërë rrugëve. Po fire, ku je? Në qa zone je, vlla? Qa po bën ande? Brazil. Nice. Si po të shkon jeta? Jetë vari kari. Ma jetë pidh motra s'ka mo. So, Ti më bërë gjithë e pidh kalo vetëm, u që nga njëna vetëm që tjerë të motra. Guys, 150K more likes. E Nga kapëm që një tjerë të motra të njëna, o ta hushë pidh. se Jam që- numër 33 në tërë botën e TikTok. 32 sot. Ola. Let's go, guys. Strong, guys. Forza. Ata shifsha rob me gjithë tabel me gjithë. Ama kar, doli tabela ty, o kar. Po sa shpejt e nxorri i qifsha rob. Kape, po pritë se ikën ato futën më në hyrë. Tani Grec prit se dalim nga Fiber e pi duhan rahat me mua ne. Ikim direkt, marroj për do Sa ikim. veta keni në Fiber aty? Unë me Grec nga 1000. A, të shifsha rëp qatë kohë, jo të shifsha motra. O zot na fal sa ka fry. 20 sekonda dorezën guys. Na Like, 30 like, seconds. like, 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 Nga 10 like. veta keni, ha? O Gjibafti, jam jam Që pjell po. motrës tate Gjibafti. Të pjelli robët tuja. Ja, motë që ashurë, motë që veni pas ishe nga buzëqime, rëtar. Si mu më nxjerr 41 lule se jam me këtë karin harrova mër burr. Oh, ja rëp që ashurë. Që nga varikar, se kjo më bukur, pas ka byth varikar, fytyrën e bukur byth Bravo, varikar. Acit, bravo. Acit, Acit, ku jeti Acit? Hajde këtu herë, bëjër kështu unë ty, ç'a quhet moderator. Kush deri i fundit është bythshim prap, a morët vesh. I e rrot kari, unë them ne dy ky vetëm me dënimet i thu kush deli, ka ngel menja të karit e bytha mor varikar. Si kjo, o kar, si kjo me bo me marsh aty mbrapa, dhe më thonë hajde më si pa. Thank you so much. Më shia kupton pa lek, varikarin se shi. Ka shi morën, bëm byth të gjithë. O la vida loka, po të bëje Ti po vllai, po mor na vlla. vini çik më shumë aktive se unë të kam bërë Sa të i ka shumë i unë, mirë e, po ju. sa i ka unë nga pizzeria erdhën pidhat aty. Çka ka? O, mol, moj pordhën. Hajde, byth, hajde. U ta hun shapirë, sa që është mërsi. E ka kaq futëm mren barikarin, as pidha si që s'kapim ne. Shifsha e sa mërzita. Put, shifsha e mu në Barcelon. As si kokër pidhi. Qa të bëgë, të pi mal kjo? Për të ta hapi derën. O gu qarë, su gjumi ty? Ha? Snipe, let's go, let's go, come on. Let's get it strong. Camila, Maria Maz. Po i kuptoj njerëz çfarë po thoni. Lily, thank you. Oh, oh man. O i la Kristela i kone herë zollë kiri, e ki po i gurbadem këtë kuhet pira pjillit krye me karin. 98, hey. MVP, thank you so much. Lily, thank you. Kelsey, Rebecca. A i edhe ti më deshe. I mytar në pordha. A e bëjmë ribo. I like I like studying him. innit? Të pi borë. Shh, Të pi borë. Oh my god. Sa veta ke? 4200. Nice, right? He's got 4,000. E. Si? A pi barti? Bravo. Qa piti? Stella. Me kanaqe pa kanaqe? 0% alkohol in it. As si gjas më ka gjytë, sot as si lek. E ka, si u kush mua shok. Me i shirë, dhe me i mashtru në privat. Pa i mashtrove në privat, një herë mi shkrujt gifteri, direkt vjen e gjunë. Biri derës. Jo, jo se. Shafa i rrëbë qipsenisti. Shafa i rrëbë qipsenisti. Edhe vjen e çakarë, sepse i re derës. Valon Isufi, thank you. Let's go, guys. Strong. I bani follower direkt për 200 pikë. Ku ka arrit puna, 200 pikë të kthe follower Gucci. Bje i derës, po jo mër vllar, burë se vari kari, mori njerëz, po të thotë pëlqej re derës. Ti thoma ki çakmak. Yeah, gjithë bashkë njerëz. Everyone like and share. Jo më për prapë spi do hënën. Ja më se ble mira, pa i ta vaj kurva që janë në burë se ku qa janë ato mira derës. Listen, bro. Kam qef të rrajnë. Rëp të një bisë më kari për përqa mirë, o që ti thëmë? I thonë a ke çakmak. S'ki që ti thush tjetër. E, po pse të njeki shumë të hugje ty angleze? Ah, se nuk i paguaj me lek me i vënë llapin. Puf pif. Yeah, puf pif, e pastaj no way man. You Po know s'kam that? për cigare, o çuna, nuk kam cigare, si kisha thënë manes për cigare. Kisha një Që po ky si kark shumë, mër, burr. Ah, there was a fly, ishte një mizë aty, në. Po ja, burr, sa ti ra djes, po i ka burr, për ka mi ra kot. Po i bizës ma ka i rëp të motra, po kot mi ra. Po i bi deri ti hapet deri ti thuj bejt një si pak cigare, mos e burr. Do farkosi, thot. Valon Sufi, come on bro. Po vlla, jemi 5000 veta live, s'po kap do 2000 pik. Shumë i lodhur Ka pas ke. gjo, mër, zemër, vllai, s'ka gjo, pse çka ka, do të me kap se s'bon? Na, e ne, ne. E di që se keme pikën, po. Shumë shpejt inshallah, e ne, do ngrihesh. Ke hall ti se të heci me pikë shumë, ose të hecësh ti ma shumë gjujnë dy. No, respekt. Vetëm fjalorin, e ne, po, nejse. Ti tregon atë tëndën, kulturën që ke ti. Po i ka për me si thëse na fiksut me qëta pidha varikajnë, burr. Se italianë janë duke të rëpshimet. Shkruaj ndonjëherë se ne, mbaja me lek. Po i ka se i mojnë atë rëbë që pse njësni poshtë atë rëpshimin indian, i thot, kam frikë, thot, po na vidhin, na bojnë. I ka për me si thë, po ja shi rëpt. Qa na fiksoni këtë për ta? Heq më qatë kajnë për burë me gjithë ta. Ashtu, Na, se lëviz gjithë jo, se më qatë kajnë më qatë. Bravo, lëviz po. To vajtet e gocat, bravo. Ashtu dhe, tregoj sa veta, tregoj që je famoze ne. Hola. Snipe, guys, don't let them take this game. Mos e lini me, ta, me marr fare, bro. Është parti tjera, si qive rëp, sa për te. Fuck up, man, you little nerd, man.